është një video që e sjellin qytetarët e Pogradecit Dashumiqi, një person i verbër i cili prej 10 ditëve ka përfunduar në qytetin e Pogradecit, ai ende të rrugëve të këtij qyteti, banorët thonë që nuk është nga Pogradeci Ata e ndimojnë me parame të hola me ushim dhe është totalisht i verber personi që po shikoni në këto momente në këtë video. Personi që na i ka silë video në dhe fotot, në fakt nuk kemi një fotot të qartë që të duket imajit ti, ne do të vazhdojmë verifikimin e këti personi të pa identifikuar që ka përfunduar në qytetin e pogradecit, ku na të rgojnë qytetarë që nuk flet shumë, nuk komunikon, nuk të rgojnë si quet, kuptoj qartë që gjendja e ti psikologike është godja e rënduar dhe është i verber si pas qytetarve. Nuk e dim nëse është Sadik Xherka apo kemi të bëjmë me një tjetër qytetar që mund të jetë i humbur. Jeni duke parë video nga shumishin, nëse e njihni personi që po shikoni në këtë momente, jeni të lutur të lidheni menjëherë me emisioni pa gjurmë, pasi është një person i pa identifikuar, është mbi moshën 60 vjeç, nuk e përcaktojmë dot moshën, por është mbi 60 vjeç. Ai ka përfunduar në qytetin e Pogradecit, është në një gjendje të rëndë fizike, psikologjike, ndihmohet nga qytetarët e Pogradecit nëse ju e njëni me njerë lidhuni me studion e emsonit pajgjurëm për ta identifikuar këtë person që përshikoni në këto momente në video. Do të kalujmë në një tjetër video, do të kalujmë në qytetin e Vlorës, janë pikëri qytetarët e Vlorës që në njësim video dhe foto të një zonje të pa identifikuar që dha ajo endet në qytetin e Vlorës. E ndjekin në këto momente. e pa identifikuar në qytetin e Vlorës dhe shumisht dhe më vjen keq kur shfaqim këto video ku flasim për njerës që e ndenë rrugve në qytetet ndryshme të Shqipëris. Ja regjia po je pësërish këtë video është një zonjë që ndodhët pikërish në hyrje të Vlorës të fabrika e tullave në këto qytet e pa identifikuar edhe ajo nga kjo video mënyra se si fletë duke që ka probleme me shëndetin e saj mendor ju bëjtirje edhe për këtë video nëse një një këtë zonjë që përshkoni në këtë momente jeni të lutur të lidheni me me emsoni pajgju Shkodrën, pasi prej disa ditve, ajo ndodhet pikrish në këto zonë të vlorës, që ndronë e vetme dhe janë pikrish banorët që e ndimojnë me ushim. Unë uroj dhe shpresoj që të dyja videot që solëm mes ditën e sot me si për të moshuarin që ishte në qytetin e pogratecit, por edhe për zonjën që na edhi video nga qyteti i vlorës, ti identifikojmë dhe ti qojmë sa më shpejt pranë familjarëve të tyre.